Kam të ftuar Francin. Los çdo ditë. Me këtë. Po, rregullisht. Kështu që nuk duhet ta humbim këtë kursesi, Jo, që dhe unë bëra një eksperiment, madje që ishte kur mbaroi bora, mblodha një tas me borë dhe derisa shkriu donte rreth 5 ditësh që të shkrinte. 5 ditë që të shkrinte në atë tas. Po, kape, kape. Mik e vërtet unë e quaj kur unë i them një sekret dhe ai ma mban besën mua dhe nuk ja thot njeriu tjetër, si për shembull unë A përdoret lapsi për të shkruar? Jo. A ka mace katër këmbë? Jo. A është akulli i ftohtë? Jo. Para filmat me drama. Me fjalët e pista. I grisëm, i zhdukëm. Tashti, do marrësh edhe 8-ën dhe 9-ën, Franci, për nxënësit janë notat. Por nëse ke mundësi gjithmonë, a mund ta kontrollosh do testin? Në kursin me zysh Marsin, ajo na mëson të flasim në publik, heqim emocionet komplet. Dhe ne bashkë do ndiqemi, do shihemi në episodet e radhës të emisionit Klubi i Zhvillimit.